Lam na këmishën me ujtë pishës, këmishën e fundit që e veshin dynja. Këmishën më lën tan trupin, po që pulla se ka asnjë. Era saj misk letën për cjell, të zhveshën prej dynja lakut, bashk me freskin e saj, më gjallnohet ashku i hakut. Nashta nuk ja dola, sabrin e saj me e pas, veç me sata ka të pata, shika jetë në zemër nuk lash. Emanet po ala, o doston, në nhije në pishës më bani makam, se për mund këtë dynja, simboli ashkut, ajo mu ba.